Sezoni turistik, si në qytet, po ashtu edhe në bregdet dhe mal, ka nisur më herët këtë vit. Mirë po qelja e sezonit nuk po shoqërohet me shërbimet e duhura nga ana e bashkisë Shkodër. Prefekti Aqarkut Majlinda Angoni, duke ju referuar kësaj situate, thotë se është e patolerueshme. Institucionet janë përgjegjëse deri në sekondin e fundit të menaxhimit të territorit. Qoftë për sa I përket pastrimit, qoftë edhe për sa I përket shërbimeve të ndryshme që do të ofrojë institucioni I bashkisë. Kjo tregon që interesi ndaj Shkodrës dhe komplet ndaj qarkut të Shkodrës, edhe në Puk, edhe në Thejth, edhe në Malcitë Madhe në Bog, është shumë. Por ajo çka bën ndryshim është në qoftë në Puk dhe në Malcitë Madhe nuk kemi asnjë reklamim negativ për sa I përket pastrimit territorit ose të ofertës turistike ndodh e kundërta në bashkinë e Shkodrës. Në Thejth janë bërë telefonata dhe në mënyrë individuale, ndërkohë që na afrohet një shërbim I bashkisë me një papastërti që nuk I shkon asaj zone, pa lejushme për syrin e çdo qytetari dhe jo ati të turisti që tjetë. Dhe ankesat kanë ardhur edhe vetë nga banorët, nuk kemi në nivelin e kërkesave, nuk kemi në nivelin që Shkodra turistike duhet t'i ofroj banorve. Angoni thotë se ndërrimi I titullarëve nuk është arsyeja që strukturat përgjegjëse për pastrimin e territorit të bien në gjumë. Të bëthirje e bashkisë, të bëthirje drejtorive përkatëse, gjithsekush ka një detyrë specifike që duhet ta marrë përsipër dhe t'i përgjigjet asaj. Pavarësisht se ndrojnë kryetarët, nuk ndrojnë kryetarët, kemi fushata elektorale, s'kemi fushata elektorale, banorët e bashkisë së Shkodrës duhet të jetojnë si një ditë për ditë dhe të kenë ofrimin e shërbimeve maksimale për një jetë sa më të bukur të pastër, sepse këtë fenomenin e pastërtisë ne nuk e gjejmë vetëm në Thejth. Ne sot kemi po të shkonin në Velipoj, vetëm me përjashtim të operatorëve që kanë bizneset e tyre, është e pastër, nërsa zona tjetër e Velipojës nuk ke ku të rrish. Pra, ju lutem institucionalist, ju lutem përgjegjës të këtyre fushave, Shkodra është e të tërve, nuk është as të djathtëve, as të majtëve. Stacionet publike në Velipoj ende mbeten të papastruara, ndërsa në Thejth gjendja me mbeturinat e akumuluara është në nivele alarmante. Sipas Angonit, Bashkia Shkodër duhet të reagojë më njëherë, në të kundërt do të detyrohen të marrin masa të mëtejshme deri në penalitete.